Në këto momente, ne do ta kemi rubrikën që në qendrë të saj është Besa. Besën e kemi përzjedhur tek rubrika Kujtime të Harta. Të shohim se çfarë ka përzjedhur për ne sot. Resul, jam sfidu shumë me zgjedh 3 foto për momente të ndryshme. Po, mirë që i ke gjetë, se me zgjedh që përnda shumë fotot. Edhe kam dëshirë kështu me bu shumë foto. Po u mundova me lidh, si me thonë, 3 foto për 3 faza të jetës. Kjo është një foto nga një koncert solistik me piano i mbajtur në vitin 1996. Sa po kisha përfundu studimet, kisha diplomuar, isha martuar, e kisha një vajzë të vogël edhe dëshiroja ende sa e kam programin në përduar që themi ne, me koncertu, por në atë ku ishte shumë e vështirë për shkak se salat dhe gjitha institucionet ishin mbyllë dhe nuk lejoshin për të përdorë për shqiptarët. Ja bëra si ja bëra, ja rrita disi drejtoreshën e kësaj salës që ka qenë një sërbe, ka qenë piktore me profesion, pak diqyshe e shtina në gjynaj, thash, që unë jem grua, si ti, më kuptan, thash, jam non, nëse nuk koncertoj këto ditë sa jam endesh, me thonë, me program të gatshëm, andaj do të kam problem, duhet a me shiku fëmina, a me ushtru, që që nëse më lejon e kësha mbajt një koncert. Duket ajo ka mendu që ajo koncert do tjetë shumë i vogël, disa familjar, po ne kishim shumë me rëndësi me u rikthy, se prej vitit 90 s'kishim përdor asë një prej institucione, asë një prej salave, dhe organizum gjithë familja, gjithë shoqëria, e bëm një koncert shijet në foto, kanë qenë krejt e mbushur sala kuqe, një 600 vetë, gjithë personalitete nga akademia, do thë shtresa intelektuar që ka qenë atë ko, edhe mbajtëm koncertin me disa kolegë të muzikës, atëre që ishin, Alberta Troni, Agron Shujaku, gjithë. Do thë nuk ishte më rëndësi shumë koncertimi im, sa ishte më rëndësi rikëthimi ju në salë. Kure ka po, ajo drejtoresha gjithë salën pëllotë, ishte në fund të derës, atë të sala kuqe, unë ngritë, ende pa fillu unë me lujtë në piano, veç unë ngritë edhe e përplasi derën edhe doli. Dhe në basa asaj kohë, mon prapë sala nuk është përdorë, sepse, po për ne ishte një fitore e vogël në atë kohë edhe e bëm atë që deshtë, me bëm një, shtu, promovim shumë të mirë, unë bajtë, njerëzit të abeson kishin aq emocione, sa që ende pa fillu koncerti u bën një duartrokitje te për e madhe dhe njerëzit me lotë në sy. Do të thësisht e puna aty e programit ose e besës ose ati që pëllun, po rikëthimi kolektiv në një edhe mbjetesa që donim të treganim. Kjo është, do me thonë, kujtimi kësaj foto. Momenti dytë? Dy, pas kanë lidhë bashkë. Po, prapëse prapë, shëqanë në jetë duhet me bo një balancë të mirë. Gjithkosh, ajo që ishte momenti i parë, kujtimi i parë, ajo ëndra ime për të bërë pianiste nuk u realizua dheri në fund. Edhepse une kisha diplomu, mirë po ishte lufta, koha që ndodhi dhe prandaj une mora, karjera ime mori një rukëtim tjetër. Dhe thot vazhdova matutje për edukimin muzikor, diçka që është jashtë performimit, prapë të muzika, por diçka tjetër, për shkak se duhet me pas edhe një balancë, dhe thot në mes të familjës, nuk mund është me ndjek vetëm ëndrën tënde, edhe pastaj me i lanë anash të tjertë. Kjo është fotoa e vetme që kemi të pestit ne. Unë bashkëshorti me tre fëmijë, se disi asë një foto për këto 27 vite që jemi martumë, që do mos prej kur i kemi tre fëmijë, nuk më ishim me bo të pestit. Këtë rast, edhe jam të lidhura se djali joni e ka ditë lindjen me 26 shtator, shtatori është mui joni bereqetit. Këtë rrasë nuk mjaftojnë me qenë ju të pesë, po edhe një fotograf duhet. Edhe familja, po kështu që jemi në foto, gjithmonë kur duhet me qitë diçkat familjes, duhet me montu diken, që mungën, ose arjonin, ose jonin, ose diken. Këtu jemi përherë të parë bashkë. E kjo fotoja tjetër është për mu shumë, shumë me rëndësi. Këtë dyja këto janë shtator. Ne në shtatorë kemi gjitha kujtimet, jemi taku në shtatorë, kemi fillu lidhjen tonë në shtatorë, jemi martu në shtatorë, Arjani e ka ditë linje në shtatorë, Joni, Djali e ka ditë linje në shtatorë. Në shtatorë jemi ribashku pas një krize, po themi bashkëshortore në fazën e hershme, edhe ky moment ka qenë kur është martu vajza e madhe me tre shtatorë,
Edhe aty kemi shfrytzu rastin e kemi bo një, një ceremoni, edhe pse ne e martonim vajzën, jo, do më thonë, smernim nuse, po kemi bo një organizim tepër të madh dhe kemi pas dikun rreth 400 të ftuar, për shkak se edhe një doja që edhe vajza të ndjehet si kurse djemt me një ceremoni të mirë martesore, se ne zakonisht vetëm për djemt bëjmë, edhe ishte fëmiu i parë, por edhe për të vërtet i shfrytzum që me festu me i miq, me dashamir, me familjar, me shoqëri, gjithë rrugtimin tonë që kishim për një 26 vite sa ishin bërë martesë bashkë me krejt që ka kemi kalu. Pra muaj ju e shtatori që nga i veçantë? Shtatori është me bereqet, si rrush. Okej. Okay. Që këto dy fotografi janë. E ky është momenti kulminant i një sakrifice vërtet te për të madhe. Ndoshta është dashtë edhe këtu me i lidh një foto tjetër që e kam kur jam këthy prej Londrës mbasi doktorova, pas 7 vitesh, sepse ati ishte një program kështu me shkëputje, do të të, si me thonë, jo i regullt, s'kisha qëndru atje, sepse po të qëndraja do të duhej me nejtë 4 vite, nësa pasi zgjodha kështu që t'jem nga distanca me disa javë dhe muaj që duhej të shkoja, do të ishte periudha dyfish, këto kanë qenë shumë vitet fështira. Një, shkak se ky program i doktoraturës në Institutin e Londrës, në Institutin e Edukimit në Universitetin e Londrës, që është një nga top institucionet në botë për hulumtim në edukim, edhe sot dhe kësaj dite ende e mban vendin e parë. Ka qenë një tepër vështirë me u pranu, dy ka qenë tepër i shtrejt, dhe kur e them sakrificë, jo vetëm e imja, po e gjithë familjes, sepse këtu vërtet ka qenë kulmi, kurorzimi i një sakrificje të gjithë antarëve të familjes. Fëmijëve të mi që kanë mbetë shpesh pa mu, me javë të tëra, me muaj, për shkak të angazhimeve, për mu për bashortin aspektin financiar, vjerë i shpesh më thoshte nuse një shtëpi e kishe bu. Kur e mora atë letrën e diplomës, është shumë e thjeshtë, vetëm e ka një qip, shtu si një kod me ngjyrari, tha kretë që kjo, tha, mas kretë të një viteve, tha, ti me ato pare një shtëpi e kishe baru. Vërtet ka qenë një kosto të tepër e madhe, të cilën e kemi bartë kryesisht ne, si familje vetë, nuk kam pas bursë, dhe të të kam përfundu gjithë vetë, edhe profesoresha Lucy Green është një ndër emrat më të shquar në botën e edukimit muzikor, pikërisht në fushën ku unë kam doktoru, ka qenë jo vetëm mentore profesionale, po si grua e ka kuptu, dhe më thonë, krejtë sfidën që ne gratë e kemi kur dojmë edhe me balancu familjen, punën, karjerën, është vërtet shumë përkushtim edhe një sakrificë te për e madhë. Por unë jam shumë egzuar që e kam zgjedhë këte dhe jo një loj doktorimi të shpejt, ndë njëherë të jo dinitas dhe të pavlefshëm që shedim ne unë e ti që mund të ketë, sepse më janë dhënë shkatësit e duhura për hulumtim, më është dhënë dia e duhur, kam pas kontakte të jashtë zakonshme me emrat cilët i ledzojmë në botën profesionale, edhe vetë, si me thonë, institucioni ku e kam kry, të jesh alumni, ati institucioni është nuk, dhe më thonë, nuk shmohët me vlerë monetare, është jashtë zakonisht një privilegj i madhë. Shë që kjo ka qenë fotoja që e zgjedha, edhe për me të regu rrugtimin e fështirë që gratë kanë në përparim, por e përsëris, pa përkrajën e familjes, edhe të bashortë, cilët mi kanë shiku fëmit, më kanë ndihmu, më kanë qenë pranë, edhe të familjes time, të cilët po ashtu kanë shty, motra për shumë i lexonte verzionet e draftit, motra tjetër që ishte në Londër, jetoja të ajo kur shkoja, vlezrit, më ndihmonin me kompjuter, mi rujt, mi shtyp, mi i bot. Me gjithë sakrificat ja ke dalë. Gjithë familja, dhe vetëm kështu gratë vërtit mund t'ja dalin e kësaj sfide kur duhet me balancën. Atër, Besa, faleminderit shumë që ndave për ne dhe të leshikusit tanë këto tri kujtime të arta tjetës tënde. Shpresoj që t'jenë motivuese.